thirrësh për që të mendoj që duhet me sqaru opinioni edhe publiku për arsye se qoftë me qëllim, qoftë pa qëllim, kanë qarkullu lajmet edhe kanë qarkullu deklarata që martesa po lejohet me kuadrët të draft kodit civil, gjëa që nuk është e vërtet. Për arsye se të kishin kjo vërtet, besoj, asnjë nuk kishin qenë këtu të diskutu. Në fakt nuk po lejohet. Pse nuk po lejohet është se mënyra që është paraqit bashkësia civile në qit draft kod është 8 zbrazët. Nuk paraqet një bashkësi, pra, nuk paraqet mundësi për me u rregullu në një mënyrë specifike. Draft kodi civil nëse ka dashur me e rregullu specifikisht unionin civil, partneritetin civil, ish dashur me a dediku minimumi një nën të veçantë bashkësi civile, me e rregullu, me parapo, edhe aspektin teknik edhe procedural se qysh kam u draftu që ai është rodi i veçantë. Pse duhet me u ndonë një nën të veçantë? Pikërisht, thjesht në çit pikë ku jemi po them se duhet me duhet të jetë një lezh për martesë, një nën për martesë, ato duhet përfundojnë. Pikërisht, vetëm në çit pikë jemi po ato nuk lejo. Duhet me ushtrohet, nuk lejo ligjin për martesë. Ajo është cekun shprehimisht të mas mashkullit dhe famës. Që ta përfundon Valmira po. Po, vetëm në çit pikë ku jemi me shpërbas si dezinformat që draft kodi civil e lejon martesën. Jo, aktualisht nuk e lejon, veç një nën shkurtimisht e parashef regjistrimin e bashkësisë civile. Mirë po kjo është një nën të jetë i zbrazët, që nuk jep hapësinë për me... Civile, edhe kur regjistrohet një bashkësi civile. Pra, që është juridikisht një bashkësi civile? Ekzistojnë shtetet cilat e kanë praktiku këtë mënyrë, kanë regullu, kanë draftu ligjet veçanta për me regjistru partneritetin civil mes personave të sekseve të njëta, janë parimisht aplikohen të njëta të drejta dhe detyrimet cilat aplikohen edhe për martesën. Thjesht janë shtetet cilat nuk e kanë njoft si term të martesës, nuk e kanë njoft si bashkësi martesore, mirë po kanë zgjedh ndoshta me zbut për të qato shtetet pak ma konservative për cilat po flasim, edhe me e quajt union ose partneritet civil. Janë edhe shtetet të regionit, për shembull Mali i Zi e ka të regullu me Unionin Civil, është Greqia, e ka të shtetet të tjera, dhe me tonë që kanë të regullu me edhe në këtë njërë. Pra nda jemi disa organizata që jemi edhe kundër që është paraqit kodi civil, e kundër shtojmë këtë nënë, sepse është diskriminus. E kundër shtojmë për arsye se kishme qenë të jetë e letë në umenjanu, që kjo nëse ishë përdor gjuha neutrale që përdoret në kushtetut. Që kjo ka qenë parimisht rekomandimi jonë i parë, okej, e kemi një nënë për martesën, po nuk mundesh me e specifiku edhe me kërku që shaj nën me deklaru mes gjinisë ose sekseve të kundërta. Ashtu në kështu të një konfuzion edhe matë matë, po të shmejt e pa përcaktume, sepse kushtetuta... Jo, që e se ndërprejtë... Ska lidhe, se zdashtan me ndërprejtë... Ska problem. Por, paka shumë linja argumentimit ishte e njajtë në kuptimin që nuk është shprehimisht që përcakton drafti kodit civil, martesën edhe për gjini, mes partnerve gjinis të njajtë. Me gjitha të, është një praktik, gogja mirë e themelume edhe prej gjykatës së Strasburgu, gjykatës dhe programet për mbrojtjen e librit dhe drejtave të njeriut në Strasburg, që i referohet këti termi dhe ndër mekanizmat kryesor që ka bo presjan, është që t'ju mundësoj regjistrimin e këtyre të drejtave në përmjet një mekanizmi ligjor. Tashi, ne mund të argumentojmë pra apo kunder, por e rëndësishme është që askuj nuk mund t'i mohohet e drejta që t'jetoj si të doj, me këtë doj dhe në qfar dëlloj mënyre. Tashi, ne mund t'a kritikojmë këtë lloj dispozite, por në fakt për stadin ku është Kosova për momentin e zhvillimit kulturor, sociokulturor, ekonomik dhe politik, është një avancim. Pra, është një avancim mes asaj që kemi për momentin e legislacion, dhe mes kësaj që sjell ky kod i ri civil. Pra që ua njeh të drejtën e regjistrimit për herë të parë. Po, bëhet kodi civil dhe ne nuk dëshirojmë që ta kemi një kod civil. Po, për momentin, pra ne duhet me njoftue edhe publikun qarta, se për momentin në Kosovë nuk është e lejume me legj. Pra këtë... Me ligjin për familjen. Pra nuk... Jo, është e ndalume sepse një partner, një qift i gjinisë së njajtë, për me gëzu të drejten, duhet me regjistru të kënjë autoritet publik. Dhe sot, ju për bëni dalimin me sasaj, askush nuk pengohet, edhe sot me jetu në partneritet. Pra, dhe kemi plot, ne organizojmë parada gjdo vit. Dhe kjo të nuk e gëzu të drejten një gjore, pikrish pra, sot për momentin, në Kosovë, me legislacion, nuk i gëzën asë një të drejt nga një partneritet i tjilë. Po s'ka shku ligjë në ndryshim asë një herë e ligjë familjes. Pra ndaj është, o ligjë është regulorja unikut, pra ndaj është i tjilë që është. Po pra ndaj është i tjilë që është. Ne po flasim dhe atë që duat themë është, diri sot dhe sot që po flasim, askush
nuk mundet me regjistrue një partneritet të tillë në Kosovë, pra as martesë e as një të drejtë ligjore në asnjë autoritet publik sot në Kosovë. Ne kemi pas rastin, do me thonë që kemi pas debatet shumë, ta kemi pas edhe rastin e ndryshimit dhe gjinis që ka shku deri në gjykatën kushtetuse që ju njoft e drejta e ndryshimit të gjinis në Kosovë, që ka qenë një avancim shumë i mirë, në fakt, dhe ka qenë një zhvillim për mes praktikës gjyqësore, ani pse jo, ka qenë një betejë ligjore, goxha, goxha, po pra, po është avancim, prej asaj ku jemi, dhe në këtë rrugëtim për me njoft më shumë të drejta kategorive vulnerable në Kosovë që shpesh etiketohen nga grupe në Kosovë. Nëse me këtë atë ku jemi. Po mendoni si ligjërisht për momentin Kosovë nuk lejohet. Pra askush nuk mundet në Kosovë sot me regjistrue një martesë apo një partneritet civil. Dhe ky kod unë besoj që ka sjell një është goxha revolucionar në vetë mënyra se si e ka ofruar një. Po jo, se s'ka revolucionar, se ja pohem demokracive kryesore. E ka lënë një veks aty. Jo, nuk e ka lënë. Thjesht e ka garantuar një të drejtë që çdo kush mundet me regjistrue dhe në momentin kur të miratohet, po miratu kështu si që është, askujt nuk i mohet e drejta edhe për të regjistrue një partneritet të tij. A mundet mu martu dy veta? Po. Bas të kësaj dispozite. Pa tjetër. Jo, se kjo dispozit kërkon lisht e veçan. Po. Edhe vegza, po mekanizmi që të përdor për qeveris, po. Oshë që qaj ligje veçan, mas nej, zdijet kur bëhet. Po jo përse kjo ligje është ka bëhet tash. Me dash pos me e bot, se bojnë asta. Po, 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 atë, shfar qëllimi ka që se nuk i lejohet të veçan, për qëtë kategori. Po çfarë është bëhet kjo dispozitë e ri, nëse nuk po pikërisht edhe na po ha mësojmë një po nuk shkruhet sigurisht edhe ata presin që me ndryshu shoqëria e pastaj me bu. Po mirë, po edhe me gjetë një moment më të përshtatshëm. Po çitet edhe më poshtë, po çitet edhe më poshtë me asaj janë ndërtuar dispozitat. Aty përcaktohen edhe tek martesa për martesën. Përcaktohen kushtet cilat mund ta bëjnë martesën nul. Pra kush nuk mund cilat janë pengesat martesore quhen në fakt. Dhe pengesat martesore janë mosha që nuk mund të jetë poshtë një moshe caktuar, ne kemi 18 apo nuk është njëri ndërtuar. Nuk është njëri ndërtuar. Pikrisht pra, atë desha të. Pra orientimi seksual nuk është njëri ndërtuar, nuk është pengesë. Dhe rrjedhimisht i përshtatet edhe kësaj ti paragrafi dytë për regjistrimin e këtij partneriteti. Nuk është pengesë për martesë, po thoni.